Aus dieser Visier, Polizia! Duardak! Ah, deixa eu ver. Ah.
визија, уне кокон, уне кокон, разбери визија. Para se të mund të gjente me mund shkaku në kësa njëre të kopshme, Zhulita u zgjua duke parë fratin aty afër. Ajo kujtoj vëndë ku gjende në atë qas dhe e pyeti për Romeon. Në këtë ko frati, me që të gjojtë disa zëra nga jashtë, i thiri vajzës se dilte shpejt, sepse fati kështë vendosur që tërë plani i tyre të përmbysej. Nga frika e zërave që të gjoj, frati spriti më, por doli jashtë dhe u shduk. Zhulita shikoj njërë për qarkë, pa kupën me herë në duar të Romeos, dhe kuptoj që a i kështë vdekur helmuar.